shtetit, mund të jenë probleme të semestrimit, e nesërme është gjithmonë një pikpyetje për studentët, kjo ndodh në çdo vend, kjo ndodh edhe në vendet zhvilluara, për nëse ka një le të themi një prekupim që fillon dhe e mundon studentin që vitin e parë, është çfarë do bëj kur të mbaroj studimet, dhe natyrisht ky prekupim është edhe më i madh për studentët shqiptar, për rinin shqiptar në gjendjen ku ndodhet vendi. Pra padyshim që është bashkëbisedim, po do doja që në këtë peshë të bashkëbisedimit, peshorja të anojë nga ju, nga çfarë keni për të thënë, çfarë keni për të parashtruar dhe çfarë keni për të sugjeruar. Unë do ta nis me një përgjigje për pyetjen që sa më bë, dhe mirëpres sugjerime edhe ndaj përgjigjes time, sepse zgjidhja më e qëndrueshme, më realiste dhe më afatgjatë nuk është dhe nuk mund të jetë thjesht vetëm shpalosja e vizionit të Partisë Demokratike që ne e kemi të plot dhe kam kënaqësinë ta rishpalos sot përsëri me këtë mundësi që më jepni, por duhet të jetë produkt i një konsultimi, një dialogu në mënyrë që të marrë kontributin dhe vlerat e mendimit të gjithë secilit prej jush. Bijem dakord me këtë format? Do më lejoni të ulem që ta bëjmë shtruar bisedën? Faleminderit. Dorian, unë jam thyer mbrëm nga Berlini, ku isha në një agjendë shumë intensive takimesh në institucionet kryesore të federale të Gjermanisë, në Bundestag, në kancelari, në Ministrinë e Jashtme, institucionet tjera të rëndësishme të politikës gjermane. Megjithatë, megjithëse kisha mbi 20 takime në një ditë gjysmë, prapë se prapë edhe mikpritësit gjerman, edhe studentët gjetën kohën të organizojnë një takim 45 minuta, nuk patë mundësi të rini më gjatë, një drekt shkurtër në ambjentet e Bundestagut, me jo pak, po 8 stazhier shqiptar në Bundestagun gjerman. Natyrisht që merdi mirë, që kemi 8 shqiptar, nga cilët 2 kanë nisur punën në Bundestag, ishin stazhier, tani punojnë në Bundestag. Jo të 8 ishin nga Shqipëria, 5 ishin nga Shqipëria, 3 ishin nga Kosova. Natyrisht të 8 ishin të përzgjedhur përmes programit të stazheve që Bundestagu ka për më duket 4 apo 5 muaj dhe 2 tjerë ishin të punësuar, kishin bërë stazhin një vit më përpara dhe ishin punësuar. Po e nis bisedën me këtë rrëfim nga vizita e fundit në Berlin për të veçuar 3 gjëra që më bën përshtypje dhe me siguri edhe ju i kuptoni se çfarë domethënie kanë. Ja ku kemi një institucion të huaj. Bundestag është një institucion politik, institucioni më i lartë, parlamenti i Gjermanisë, i cili ka një program stazhesh, pra ka ndarë para për të hapur stazhe jo thjesht për studentët gjerman, sa i program ekziston dhe ka me qindra, në mos me mira, studentë gjerman që bëjnë stazhe në Bundestag dhe institucione tjera të shtetit gjerman. Por tashmë për student nga rajonet tjera, madje as antare të Bashkimit Evropian, por natyrisht vende që duan të jenë antare të Bashkimit Evropian. Çfarë tregon kjo? Vizion dhe vullnet politik. Vizion që përfshihen në një praktikë shumë të çmuar se si funksionon një parlament, një nga parlamentet më elitare të botës dhe më demokratike të botës, ti japësh mundësi një student ta shikojë nga afër punën, të kontribuojë, kjo është një mundësi e jashtëzakonshme, në veçanti për studentët e shkencave politike, por jo vetëm. Së dyti vullnet politik, sepse këta student jo vetëm seleksionohen përmes procedurave konkurruese. Nuk shkojnë me hatur, nuk është se mori dikush dikën telefon dhe i tha merr këtë, merr atë. Konkuruan në mënyrë të hapur, por kanë ndarë edhe para. Për të mbështetur, sepse ata duhet udhtojnë nga vendet e tyre, duhet të strehohen për periudhën e stazhit, që është 5 apo 6 mujor, dhe natyrisht ju jepet edhe mundësia që të ju sigurohet jetesa gjatë kohës së stazhit. Pra fonde të përcaktuara nga qeveria gjermane për t'i dhënë mundësinë e stazhit studentëve shqiptar. Dhe streti, gjithë se cili për tyre, me historitë ndryshme, bashkoheshin në një pikë, që praktika, pra stazhi që kishin nisur, e vlerësonin si pjesën më të rëndësishme të përvojës së tyre studentore. Më të rëndësishme madje edhe se pjesët më cilësore të kohës së universitetit. Disa për tyre vazhdonin studimet, jo të gjithë i kishin përfunduar. Unë e ndaj këtë vlerësim, edhe unë kam patur mundësinë kur isha student, bëja një praktikë. Dhe mund të them se praktika që bëra
ishte një rëndësie të jashtëzakonshme për kulturën e punës që tjetë. Universiteti ka rëndësinë vetë, pa diskutueshme, po kulturën e punës nuk mund ta përfitosh pa qenë në një ambient pune. Prandaj them se ky është jo thjesht një prioritet, por duhet të jetë prioritet absolut për studentët tanë. Për këtë arsye, ne kemi parashikuar në programin tonë një mundësi për stazh për 10.000 studentë shqiptarë në vit. Pra 10.000 studentë shqiptarë në vit do të përfitojnë. Do të përfitojnë mundësinë përmes konkurrencës të jenë dikur në një praktikë pune, qoftë kjo në sektorin privat apo në institucionet shtetërore. Mënyra se si do të organizohet do të reflektojë prioritetet e zhvillimit të Shqipërisë. Dhe sepse në fund fundit kur bën stazhin e bën me synimin që të mësohesh me praktikën e punës dhe të djesh një vend pune apo jo. Fjala kyç këtu është vend pune. Edhe në qofë se qeveria financion 10, jo 10, po 100.000 stazhe po të financoj, në qofë se s'ka vende pune, çfarë do bësh? Prandaj gjithçka duhet të jetë në funksion të krijimit të vendeve të qëndrueshme të punës me kushte dhe paga dinjitoze. A është e mundur sot kjo në Shqipëri? Të gjithë e dim fare mirë që jo. Edhe studentët më të kualifikuar e kanë të pamundur ose jashtë zakonisht vështirë të gjejë një vend pune, vendi punës të jetë me kushte të mira dhe po kështu të jetë një vend pune i sigurt. Kjo për arsye që dihen, ekonomia jonë është në kolaps, sepse gjithë vendimarrja ekonomike është përqendruar në pak duar, të cilat kanë vrarë konkurrencën dhe kanë bërë të pamundur që qoftë biznesi të ecë përpara, të çajë përpara sipas meritës sipërmarrësve dhe qoftë punëmarrësit të punësohen dhe të mbajnë vendin e punës apo të bëjnë karrierë sipas aftësive personale. Prandaj programi i stazheve në vetvete nuk është zgjidhja, është vetëm një pjesë e zgjidhjes. Zgjidhja është çlirimi i ekonomisë shqiptare nga pengesat që janë vënë në veçantë në këto 5 vite dhe që e bëjnë të pamundur konkurrencën tregu. Që e bëjnë të pamundur që të vinë investitorët e huaj. Shikoni, në një vend fqinjë si Serbia, vetëm industria gjermane ka krijuar 60.000 vende të reja pune në 4 vitet e fundit. 60.000 vende të reja pune kryesisht që i përshtatet profilit rinis në fusha tila nga inxhinjeria te teknologjia informacionit, të cilat janë bërë të pundura sepse investitorëve tuaj ju është garantuar, ju janë garantuar tre kushte bazë: siguria ligjore, një sistem taksash nxitës dhe një qeveri apo programe të cilat, programe qeveritare të cilat mbështesin kualifikimin e kraut punës, e forcës punëtore, në veçanti forcës kualifikuar, pra të njerëzve të rinis që vjen nga auditorët e universiteteve apo shkollave të larta profesionale. Ku jemi ne me këto të treja? Dhe ta marrim me të parën, sigurinë ligjore. Siguria ligjore këtu është zero. Zero. Investitorët e huaj sot firmosin kontratën, nesër ju dalin rrugë, i rrahin dhe i përcjellin andej nga kanë ardhur. E dyta, sistemi fiskal. Në Shqipëri, taksa mbi fitimin e korporatave është 6% më e lartë se sa në Kosovë, Maqedoni, në Malzi, madje edhe në Hungari. Pse do të vinë në Shqipëri kur i duhet paguaj më shumë taksa se në të gjithën prej këtyre vendeve? Dhe e treta, çfarë ka bërë ky shtet? Çfarë ka bërë kjo qeveri që t'ju garantojë atyre njerëz të kualifikuar në fushat që ata kërkojnë, në fushën e teknologjisë informacionit, me që jemi edhe këtu afër Fakultetit të Teknologjisë Informacionit? Asnjë përparim domethënës. Pse? Sepse Fakulteti i Teknologjisë Informacionit të Tiranës, Fakulteti i Teknologjisë Informacionit të Durrësit, Fakulteti i Teknologjisë Informacionit të Elbasanit është në kushte primitive. E kam thënë dhe përsërisë, mësohet kompjuteri me dras të zezë me shkumës. Katastrofë. Apo jo? Jei Teknologjisë Informacionit? Inxhinieri? Telekomunikacioni? Është fakt. Me fletore dhe provimet me fletore. Ndërkohë që jo vetëm Europa, po dhe rajoni po kalon fëmijët e shkollës fillore me tableta. Inxhinierët e ardhshëm teknologjisë informacionit i marrin mësimet me rast të zezë me shkumës. Pse vallë?
Pse, mos jemi gjë Afrikë Ekuatoriale? Jo, sepse paratë që duhet shkojnë për të mbështetur arsimin e lartë, kanë përfunduar në duart e një grushti oligarkësh të korruptuar me ndihmën e një qeverie të korruptuar. Po e përmbyll. Program stazhesh për 10.000 studentë në vit të financuar në masën 300.000 lekë të vjetra në muaj, të cilat do të bëjnë të mundur urën nga auditorit drejt tregut të punës. Kjo do të ndodhë përmes një bashkëpunimi trekëndësh, institucione shtetërore, universitete dhe sipërmarrje. Në mënyrë që ky bashkëpunim të shërbejë ekonomisë, sepse edhe këtu ka çështje që duhen zgjidhur. Për shembull, ne duhet të shmangim me çdo kusht që kjo të kthehet një skemë skllavërie e fshehur për studentët. Ne do të shmangim me çdo kusht që një kompani thotë, "OK, po marr unë 10 stazhierë se mi paguan shteti, mi paguan me 300.000 lekë, po heq punonjësit cilët ju paguaj 600 apo 700 apo 800.000 lekë." Edhe jam rregull. Ne nuk do ta lejojmë këtë. Dhe për këtë kemi shembuj, nuk ka nevojë të shpikim. Vendi lider në atë që quhet dual vocational training, që do të thotë shqip qartë dhe shkurt, që të ndahet kohë e parapart midis teorisë, pra mësimit në universitet dhe praktikës. Vendi lider për këtë Gjermania ka dhe një plan masash, hapash të thjesht për të ndalur abuzimin me këtë skem nga njëra anë dhe nga ana dytë për të orientuar tregun dhe pjesëmarrësit në treg, punëdhënësit dhe punëmarrësit, në mënyrë tillë që këto stazhe mos mbeten thjesht një kujtesë e mirë, po t'i shërbejnë ekonomistë, krijojnë realisht vende pune. Dhe treta, qeveria. Qeveria duhet të ndajë fonde dhe qeveria e ardhshme do të ndajë fonde. Ju jap fjalën që qeveria e ardhshme arsimin e lartë ka prioritet absolut dhe shikon programin e stazheve si pjesë prioritare të programit ton për arsimin e lartë. Fondet që do të ndahen për këto janë vetëm një fraksion i fondeve që sot kjo qeveri harxhon vetëm për dy oligark. Vetëm për dy oligark. Ju a them këtë, ta keni qartë se një nga vendimet e para do të jetë anullimi i kontratave jo vetëm të dy oligarkëve, por gjithë oligarkëve dhe rikthimi këtyre parave në politika që nxisin punësimin, që nxisin kualifikimin e rinisë, që nxisin shanset dhe mundësitë që rinia paralelisht me studimet të kualifikohet dhe të punësohet këtu në Shqipëri, ku kemi kaq shumë nevojë për ekspertizën dhe për energjinë tuaj.